Erdita të gjithëve dhe mirë se erdhët. Jemi në MCN Ekonomi. Ditën e sotme do të flasim për investimet strategjike në turizëm. Fundi i vitit të 2023 ka shënuar afatin përfundimtar për paraqitjen e kërkesave nga subjektet për përfitimin e statusit të investitorit strategjik, vlera e të cilave varion nga 1 milion deri në 50 milion euro. MCN ka siguruar të dhëna zyrtare nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit edhe për brendet të ndërkombëtare dhe hotelet me 5 yje në këtë sektor. Ndjekim material të parë. Fundi i vitit 2023 shënon afatin përfundimtar për paraqitjen e kërkesave nga subjektet për përfitimin e statusit të investitorit apo investimit strategjik. Parlamenti ka shtyr vendimin që nga viti 2018 me argumentin se po punohet për një ligj të ri për investimet, i cili parashikoi të ishte gati dhe të hynte në fuqi më 1 janar të 2020-s. Megjithatë, tetori i vitit 2020 solli sërish propozime për shtyrje të afatit deri në fund të 2021-shit, me argumentin se Ministria e Financave po punonte për hartimin e një projekt ligji të ri. Kriteri financiar sipas sektorit strategjik varion nga një vlerë investimi 1 milion euro deri në 50 milion euro. Nga të dhënat e publikuara nga Agjencia Shqiptare e Zhvillimit të Investimeve AIDA, nga 35 projekte të cilësuara si investime strategjike, 26 ishin të orientuara drejt turizmit, duke përbërë kështu 98% të tyre. Ligji vitit 2015 ka qenë në fokus të kritikave të shumta, duke u cilësuar si një mekanizëm që i shërben vetëm interesave të investitorve të caktuar, pasi procesi të dhënjes së lejes dhe statusit i mungon transparenca. Sipas të dhënave të Ministrisë së Financave, brenda kësaj periudhe 4-vjeçare, vlera e projekteve të miratuara me statusin e investitorit strategjik kapi vlerën e 343 milion eurove, por nuk ka ende të dhëna për vlerën e investimit faktik për to. Ndërkohë MCN ka siguruar të dhëna zyrtare nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit për brendet ndërkombëtare dhe hotelet me 5 yje në këtë sektor. Në total, në Shqipëri janë klasifikuar 5 struktura akomoduese që mbajnë marka të njohura ndërkombëtare, si dhe kanë marrë statusin special investitor në struktura akomoduese me 4 ose 5 yje, status special. Mirë kalojme një herë të tëftuarit të mi për ditën e sotme, më është bashkuar në studio Arbi Agaliu, deputeti Partisë Demokratike, kënaqësi të kemi në studio. Dhe Malind Lazimi, ekspert ekonomie, gjithashtu kënaqësi. Arbi, për ta nisur bashk, në një plan të përgjithshëm, si e sheh zhvillimin e sektorit të turizmit në Shqipëri? Unë besoj që një nga sektorët, për mos të thënë më i rëndësishëm, është ai i turizmit në Shqipëri. Është pikërisht sektori ku ne mund të kemi avantazhe konkurruese dhe krahasuese së paku me rajonin, por dhe pse jo me Europën apo më gjerë. Pse them këtë? Sepse ne kemi një shumëshmëri relievi dhe histori, gjeografi, të gjithë po themi komponentet që e bëjnë interesant turizmin në një sipërfaqe shumë të vogël dhe shumë afër njëra nga tjetra. Kështu që në këtë kontekst është për të ardhur keq, jo vetëm në këto vitet e fundit, por në 30 vite, ne vetëm e kemi masakruar turizmin. Pra, kur them ne flas shteti shqiptar, qeveria shqiptare në këto 30 vite. Dhe këtë e theme përgjegjësi të plot, sepse të vetmet arritje në sektorin e turizmit janë është iniciativa private. Dhe së fundmi iniciativa private mbytet, qoftë nga, po themi, taksat e larta, qoftë nga destabiliteti politik, qoftë nga problematikat lidhur me korrupsionin në sistemin e drejtësisë, në infrastrukturë, në siguri etj. Pra janë një sër komponentësh të cilët qeveria nuk po ja ofron dot sektorit turistik. Dhe fatkeqësisht ne sot në Shqipëri kemi individ sipërmarrës, operator të cilët duan apo kanë dëshirë të investojnë, por nga ana tjetër ata përballen me pasiguri, me mungesë punojnë si stafi, kjo është shumë e rëndësishme, ne kemi një Shqipëri të boshatisur. Ne sot kemi resorte apo bara apo restorante apo hoteli që vuajnë mungesën e stafit. Ne nuk kemi të rinj, të cilët kanë po themi dëshirën apo nevojën për të punuar në këto subjekte. Kështu që për ta përmbyllur, Shqipëria është një vend që ka potenciale të jashtëzakonshme për të zhvilluar turizmin në 12 muaj të vitit, por fatkeqësisht nga qeveria shqiptare, sidomos me futje në investitorit strategjik që është një lloj elementi për të abuzuar qartësisht apo për të favorizuar një subjekt apo një tjetër, ne kemi futur biznesin shqiptar në fushën e turizmit në një ngërç të vërtet. Malindi,
në një plan të parë dhe për të kaluar në detaje. Do të thënë sektori turizmit janë pothuajse dakord me gjithçka që tha zotja Galliu, pra është një nga sektorët cilët kanë jo vetëm thjesht kontribuim më të madh ekonomik në GDP, por nga anë tjetër do kuptohemi që sektori turizmit ka dhe një lloj ndërvarësie me sektor tjetër të rëndësishëm, siç është dhe bujqësia, ku padyshim secila në mënyrë totale dhe direkte dhe indirekte kontribuojnë gati 20% në GDP, ndërsa turizmi ka dhe një vlerë shtuar sepse ka dhe gati 22% në punësim, duke pas parasysh të gjithë aktivitetin ekonomik që është i lidhur me turizmin. Kështu që thënë këtë, potencialet aktualisht Shqipërisë ne i din, ajo çfarë ka ndodhur, jam dakord me Arbrin, është fakti që në 30 vite nuk kemi pasur një strategji mirëfillt, as mase plane zhvillimi të turizmit. Ne e dim çfarë ka ndodhur me Golemin, me Durrësin tërsi, por le themi, ato kanë që gabime të hershme të një lloj sistemi tri kapitalist ku padyshim nga mungesa e njohurive dhe fillimi i vrutshëm për të pasur atë të thuash pronësi mbi kapitalin, deri diku nuk mund të them që mund të tolerohej, por le themi ishin gabime të pritshme, ndërsa sot e kësaj dite fatkeqësisht problemi është i tillë që sërish kemi dëshirën e madhe në sektorin privat për të investuar dhe është mëse legjitime. Ajo çfarë ka nevojë më tepër është pikërisht që të tham. Duhet bërë një strategji mirëfillt, mase plani mirëfillt të zhvillimit turizmit, gjithë thotë. Cilat janë zonat turistike dhe çfarë tipologji e turizmit do të ndjekim? Cilat janë kapacitetet potenciale për të pasur turizëm jo sezonal 3 mujor, por 12 mujor? Së treti është cili është inventari kapaciteteve njerëzore, sepse kjo është një çështje shumë e prekshme sot. Gati 20-30% të hoteleve, po të flasim sot me to, do kenë nevojë për staf shtesë, pa llogaritur këtu që investimet private do kenë shtim të paktën në 20-30% kapaciteteve, që do thotë do kemi struktura akomoduese, hotele, 3 yje, 4 yje, 5 yje, të cilat do kenë nevojë për staf tjetër. Kështu që janë disa sfida, të cilat janë pasdijshme të lidhura me turizmin. Problemi është që në pamjet parë është potencial i rëndësishëm, ofron si tush kontribut për ekonominë, po nga ana tjetër ka pikërisht këto sfidat. A do kemi turizëm qëndrueshëm, që do thotë turizëm që është ekologjik, është në si thosh miqësor me mjedisin, apo do kemi turizëm masiv, kaotik dhe ndoshta do shkatërrojmë dhe turizmin, kuptimin e mirë të fjalës, sepse mos harrojmë, kemi eksperienca caktuar, ndoshta edhe vende të zhvilluara siç është Spanja apo Turqia, ku për shkak të tipologjisë të turizmit, le të themi edhe për shkak të madhësisë së ekonomisë tyre, kanë nevojë për të pasur edhe masivitet. Shqipëria është një destinacion i cili është shumë interesant për çdo lloj sezonit, po themi të vitit, por nga ana tjetër duhet të jemi kujdesshëm që mos bëjmë një gabim që kemi bërë me Golemin. Pra mos e golemizojmë pjesën e mbetur të zhvillimit turizmit në zonat ku nuk ka pasur ose nuk ka një zhvillim të caktuar. Pra unë jam më shumë shqetësuar tek jo nga dëshira e sektorit privat për të investuar, sesa orientimi, një lloj udhëzimi se si do zhvillohet ky sektor dhe këtu padyshim që qeveria ka rolin parësor. Mirë, dhe në fakt nga Ministria e Financave është thënë që kemi 343 milion euro projekte strategjike të miratuara në fushën e turizmit, po nuk dim çfarë bëhet me këto projekte. Tani unë pa dashur bëjmë reklam për veten, por ne kemi hapur në Shqipëri një nga zyrat kryesore më të mëdha në botë, fakt, konsulencë e turizmit, kompania Horfat, cila ka mbi 55 zyra gjithë botën, por kështu që për shkak detyrës që kam patën punëve që po bëj këto muajt e fundit, si thua, kam qenë shumë i përditësuar me gjithë zhvillimet për sa i përket projekteve turistike. E vërteta është që në turizëm aktualisht sektori privat kryesisht vjen nga një trashëgimi apo një lloj kulture investimi në ndërtim. Pra përgjithsisht investitorët që janë përfshirë në turizëm janë investitorët që janë edhe në fushën e ndërtimit. Thënë këto janë shifrat të cilat janë në parashikim më sipër. E vërteta është një pjesë e këtyre projekteve, mënyrën se ne i shikojmë nga ana profesionale, kanë cedojnë në shumë aspekte. Së pari, duhet të kemi parasysh që janë investitorë që kanë eksperiencë në fushën e turizmit. Është shumë rëndësishme të kuptojmë që hoteleria është një biznes ndryshe nga pasuria patundshme. Bile edhe ciklin e tyre investimi është ndryshëm. Nëse në real estate apo në pasuri patundshme investitorët tentojnë të kenë një fitim në kohë të shkurtër, pra ti bën investim caktuar, do 2-3 vite ku të bësh shitjen e apartamenteve, vileve etj. Turizmi ka një koncept të kundërt, ka një perspektivë financiare afatgjatë. Dhe këtu unë besoj që është, le të themi ajo dyzimi ose le të themi një lloj pse është shqetësimi që kam unë, sepse po tentojmë bëjmë turizëm ku më shumë ka pasuri patundshme që shiten në zonat më të rëndësishme për sa i përket zhvillimit turistik, dhe kjo pastaj ka problemin tjetër që në momentin që turizmi nuk është i konsideruar si investim afatgjat, do të thotë që ne të kemi zhvillim turizmi të përkohshëm. Pra do të thotë që dikush nëse blen një shtëpi caktuar në Bregdet apo një vilet apo vil, sa kohë të vitit do ta shfrytëzojë? Pra, çështja është kryesore që a do kemi aktivitet ekonomik gjatë gjithë vitit apo do kemi aktivitete thjesht të pasurisë patundshme kur ti blen një tokë apo një pronë me një vlerë X sot dhe do ta shesësh pas 2 vitesh apo 5 vitesh. Kështu që në këtë kuptim unë besoj që pjesa më e madhe e këtyre projekteve akoma nuk u realizon,
Dhe ajo që është më shqetësuese është që cili është koncepti i zhvillimit, dhe unë këtu e kam shqetësuar. Janë njësi banimi në fakt. Më shumë janë njësi banimi, fshatë turistike, ku padyshim çfarë ndodh është, ne replikojmë të njëjtat fshatë turistike që kemi përgjatë, po themi, Durrësit, Golemit, Gjilanit, ndërkohë harrojmë që krijojnë kapacitete shtesë banesash, cilat jo gjithë domosdoshmërisht janë të gjatë gjithë vitit në funksion të turizmit. Dhe kjo është shqetësuese sepse po themi, zonat më të rëndësishme, më të bukura turistike, fatkesisht po zihen nga apartamente apo vile, cilat mund të shëzojnë një javë, një muaj, një vit. Dhe këtu pastaj do shikojmë cilë model turizmi po ndjekim. Ka vende caktuara si Shkrocia, e cila ka vendosur një lloj kufizimi. Rezore turistike, padyshim që mund të kesh dhe vileta, mund të kesh dhe apartamente, mund të kesh hotel, por duhet të menaxhuar nga një dorë, që do thotë, cilësia e shërbimit, si për vilat, si për apartamente, si për hotelet janë të njëjta dhe padyshim nuk lejohet të bën shitje. Kjo është e vetëm mënyrë për mos a pasur kaq atraktive për ndërtuesit që thonë, shiko, do bëj këtë fshat turistik sepse unë hotel nuk kam nevojë ta bëj fillim, shes shtëpit, vilat, apartamentet, dhe për lekë që fitoj, po pata mundësi do bëj dhe hoteli diku në cep të projektit. Dhe kjo është diçka që ne po tentojmë patën, aq sa kemi mundësi me sektorin privat, ta orientojmë në mënyrë qëndrueshme që të kemi një zhvillim turizmi jo pragmatist dhe praktik thjesht për vitet e para, pra të euforik që të fitojmë sa fitojmë, po të jetë një turizëm cili të shërbejë në 10 apo 24 të ardhshme. Që të prodhoj vende pune fundi, Arbi? Shiko, unë nuk jam i shqetësuar për faktin se si do të organizoj vetë, po themi privati që investon në turizëm, se sa jam i shqetësuar në faktin që qeveria ndërhyn për të lejuar një operator dhe për të nxjerrë jashtë një operator tjetër. Sepse ne dimë në realitetin shqiptar kemi në besoj tre kategori janë ato apartamentet apo shtëpit që japin me qira banorët e zonës, kudo që ti shkon, duke filluar nga Durrësi deri në Sarandë, në Radhim, në Dhërmi, në Vuno. Pra janë të bëj paralelizëm me Korfuzin, po themi, apo me vendet me ishujt e tjera të Greqisë, ku shtëpit janë kthyer në njësi të caktuara për të kaluar disa ditë në verë. Kjo është një kategori. Një kategori që mbajnë veten me bukë për gjatë gjithë vitit. Dhe është kategoria, do thoja, më në thojnë za vulnerable këti sektori, për të cilin sot nuk ka nga qeveria asnjë plan se si ta ndimoj, por shikohet se si të vej edhe ta tatoj apo ta taksoj këtë kategori. Kategori e dytë janë ata individ që kanë ndërtuar një infrastruktur hotelerie, pra një hotel të mirë fillt. Dhe kategoria e tretë janë brendet e mëdhaja, të cilat kanë ardhur apo tentojnë të vinë në Shqipëri. Tani, si do t'i ndajmë? Unë besoj që treg ka për të tre këto kategori. Dhe është pikërisht qeveria që do duhet të regulloj dhe t'u japi hapësirë të tre kategorive pa cënuar hapësirën e askujt, sepse çdo shtres e shoqërisë sipas mundësive të saj do të shkojë të bëj pushimet aty ku ka mundësi. Për shembull, marrim në Itali në Kapri, ka italian që lindin dhe rriten dhe vdesin në Itali, s'kan shkuar asnjë në Kapri. Pra, ne do duam që të vëmë të bëjmë pushimet në Jal të gjithë dhe çuditemi nga çmimet. Por nuk është tu problemi është për të favorizuar atë biznes në një zonë caktuar, ne nxjerrim jashtë loje të gjithë subjektet e tjera që janë atë treg. Dhe për të kthyer pikërisht tek ai që ne kemi quajtur, madje kemi bërë dhe disa kërkesa në parlament që lidhur me investitorin strategjik, është pikërisht selektimi apo seleksionimi në funksion të individëve afër qeverisë për sa i përket pikërisht atyre subjekteve që marrin statusin e investitorit strategjik. Për informacion, ne kemi bërë 4 herë kërkesë Kuvendit të Shqipërisë, një herë të firmosur nga 7 kolegë deputet të Partisë Demokratike që kanë kërkuar komision të posaçëm lidhur me investime strategjike, me investitorë strategjik, një herë tjetër dhe kjo u rrëzua, tha nëse doni kërkoni komision hetimor, u mblodhën 35 firma për komision hetimor. U troqin nga kolegët dhe u zëncua firma e ti, nuk u quajt kjo, tha duhen firmosur nga e para, sepse nuk vlen këtë dokument, u rifirmos përsëri nga 35 deputet të tjerë të Partisë Demokratike dhe së fundmi u paraqit në parlament dhe u votua kundër. Pra që këtu shikohet që qeveria nuk të lë asnjë hapësir, pavarësisht se rregulloria e parlamentit dhe kushtetuta dhe çdo akt tjetër që rregullon jetën parlamentare ka të shkuar të zezmit të bardhë që
nëse 35 deputet kërkojnë një komision hetimor dhe mbledhin firmat, atëre në mënyrë të pa diskutuar, komisioni ngrihet, sepse nuk ka të bëjë me një çështje sensitive, nuk ka të bëjë me një çështje që është një sekret shtetëror e kështu me radhë. Pra, ne shikojmë që qeveria nuk ka sot një listë të qartë kush janë këta investitorë, ku kanë investuar këta, dhe mos harroni një gjë që është dramatike. I gjithë jugu Shqipërisë ka probleme të jashtëzakonshme lidhur me pronësinë. Ata të cilët janë banorë shekullor të asaj zone, janë sot pa letra, pa hipotekë, janë rënë enkas në këto 30 vite, pa përjashtuar asnjë parti që ka qenë në pushtet. Dhe janë rënë enkas duke ju dhënë mundësinë atyre cilët janë më afër qeverisë për të hyrë si investitor strategjik dhe po ju them një shifër, çmimi i shpronësimit të tokës buzdetit, jo më larkë se 10 apo 15 metra, është një çmim qesharak që shkon nga 150 lek deri në 250 lek apo 500 lek të reja për metër katror. Pra, një celular është baraz me, të themi, 1000 metra katror tokë në Dhërmin, në Jal, në Borsh, në Qeparo, e kështu me radhë. Pra, e kuptoni çfarë po ndodh, ju jepet, dhe kjo është ndryrja e keqe e qeverisë. Nuk e lë të ballafaqohet vetë pronari i tokës me investitorin për të gjetur gjuhën e shitjes dhe blerjes së pronës, por ndërhyn duke korruptuar institucione apo individ caktuar të qeverisë dhe ja jep dhurat investitorit strategjik në funksion të zhvillimit të qëndrueshëm apo rritjes së numrit të punësimit tek shumë radhë. Kemi edhe këtë situatë pra, përsa i përket shpronësimeve. Nëse shifrat janë këto, janë domethënë çështja e pronësisë është padyshim është çështje, si thosh, ndërsektoriale dhe është nga beson themra e kirit të mungesës së zhvillimit të qëndrueshëm, jo vetëm për turizmin, por edhe shumë sektor tjerë. Por turizmi është më e prekshme sepse mbi gjitha zhvillimi i turizmit do jetë në territor. Ajo që kemi bërë, janë bërë pafundësisht master plane. Problemi është që master plane tërësisht ta synuar dhe tani të paktën, ta shikojnë nga pikpamja thjesht infrastrukturore zhvillimin dhe urbanistike apo edhe arkitekturore. Po kanë harruar atë që ne i themi modeli zhvillimi ekonomik ose modeli zhvillimi turizmit. Domethënë një zonë saktuar e jugut nuk mund të ketë një tipologji turistësh me zonën, po themi, Velipojën, Shëngjin, Gjirin e Lajzit, Durrësi, pra. Durrësi, po. Ka nevojë si çdo shteti, si Italia, si Franca, si kudo kanë bërë segmente tregu, të cilat së pari do kërkosh krijosh një segment ku ti në farë mënyrë si thua shkënaq kërkesat e turistëve. Pra nëse do kërkojmë që jugun ta kemi turizëm elitar, padyshim kërkohet investim elitare, por këtë e bëjmë vetëm me sektor serioz. Që thot, ose kanë pas eksperiencë më të pashme, ose janë me partnerë të fatkeqësisht nuk kemi asnjë rast të tillë. Nuk kemi raste që kanë dalë që janë folur në media, absolutisht. Dhe problemi kryesor është pastaj se sa janë prirur dhe investitor shqiptar, sepse kryesisht duhet kemi parasysh që investitorët strategjik, edhe ato që kanë me brende janë investitor shqiptar, sepse brendi vetvete nuk është investim. Pra nëse vjen Hilton, Marriott, Hyatt, ato sillen emrin e tyre, mund të sillen menaxhimin e, po themi, hotelit në funksionim. Po në asnjë rast nuk sillin parat, që do thot bashkëpunëtori serioz, investitori serioz shqiptar është para kush për to. Kështu që në këtë kuptim është shumë rëndësishme që investitorët në këtë fushë të jenë investitor serioz, së dyti ta shikojnë siç thashë njëherë, me një perspektivë afat gjatë dhe këtu padyshim që është relativizuar çështja e asaj që quhet emri investitor strategjik. Domethënë për mua të pasur një investim 5 milionë euro është shumë pak. Domethënë ne kemi ca standarde në fushën e turizmit, nëse duam të bëjmë hotelin 5 yje, kemi parasysh që investimi për dhomë, ku duke futur të gjithë, le të themi, facilitetet tjera, pishinën, restorantet e tjerë, nuk shkon më pak se 100-120 mijë euro për dhomë. Pra, imagjinoni tani me 5 milion euro çfarë sa dhomë mund bësh. Pra, praktikisht një investim minimal për të bërë një investim cilësor, luksos, të duhet të ishte patën 15-20 milion euro. Pra, kjo do ishte fillimi. Dhe këtu pastaj ti bën një lloj filtri të parë. Pra, nuk mund të jetë investuar se gjithë kushdo që ka bërë një pallat në Tiranë dhe thotë çfarë po marrë dhe një... Ma dhe këthende palatin o të... Së dyti është elementi i kapitalizimit të pronës, sepse këtu kemi parasysh një pjesë e mirë projekteve dhe jetë një pronë për bashkët privatit, dhe pa dushim jam dakord me arbin që duhet ketë vlerën e tregut dhe kompensimi privatit, po ka një mënyrë tjetër që më ta bëjë, ku duhet futur dhe aksioner në investim. Pra po të ke një model të mirë që ka bërë vendet tjerë, nuk ka në vetë shpikim rotën, po thjesht ku ti qovë për tokën private, qovë dhe tokën shtetërore, duhet ta kapitalizosh. Dhe shteti madje tokën shtetërore, unë kuptoj dëshirën për ta dhënë, pse jo, 1 euro apo le ta dhënë me 99 vjet, por do duhet kurzuar nga vlera e investimit një, së dy duhet pse jo të kesh aksione, pra unë si shtet kam nevojë të kontrolloj dhe investimin që ndodh dhe mbi këtë mbar të përgjithësisht. Pra jo kushdo mund të futet në sektor strategjik. Pra nëse dikush është po investon 50 milionë euro,
unë du të shikoj këtë si investim strategjik dhe si shtetë duhet marrë dhe unë, pse jo, përqijën ti me dividendit, nëse thëmi në mënyrë zhvillimit turizmit që ndrushëm, sepse se pari jep garanci për investimin, pra ke një lloj garancie dhe sektor privat dhe kështë dëshirin që shteti ishte aksioner, së dyti nuk e jep tokën publike për hiç asgjë, pra ti jep vlerë tokës publike, dhe së treti dhe në aksioneret, unë kuptoj, në sa më i madh të jetë rezorti, aq më vështirë është të kompensosh me vlerë tregu. Pra nëse një rezort caktuar dorkonte tipikisht 10 hektar, 15 hektar, 20 hektar, dhe ti dorësh 100 euro metrin, normalisht për investitorin privat mund të jetë kushtueshme. Por nëse ti gjen një marrëveshje me aksioner, me pronarët e tokës, thua, shiko, do fuz aksioner tek ky investim, do kem kompaninë menaxheriale që është kompania më mirë, po themi në fushën e që janë brendet të rast, pra ti ofron garancinë nga ndërtimi dhe të shërbimi, sepse në finale do të kemi parasysh kush do vitë ky hotel. Pra nëse do kemi hotele me 5 yje, do kemi parasysh do kemi çmime për hotelen 5 yje. Po nëse ngjitme të do kemi edhe tasolle, ku padyshim ose apartamente të cilat do jenë njerëz që nuk kanë lidhje fare me turizmin, atëherë këtu është prishur koncepti sepse një turist i huaj kërkon të shërbehet me cilësi maksimale dhe nuk do që afër ti të ketë grumin e plerave apo të ketë TK që s'e ka ide fare që këtu po paguan ushqim elitar. Pra, mos shkojmë më larg, shkojmë Malizi. Malizi është një situatë dëshmi e afërt se si ka zhvilluar turizmi elitar. Sot Malizi ti ke shumë hotele, pothuajse 10 brand kryesorë janë prezente. Në mars fillon çmimi nga 150 euro 200 euro në hotele 5 yje. Pra, çështja është çfarë vlerë shtuar japim turizmit. Sot një turist në Shqipëri mesatarisht harxhon 300-400 euro në vit. Një turist në Malizi harxhon 900-1000 euro. Kjo ka të bëjë me vlerën me propozimin turistik që ti jep, me produktin. Pra nëse ti japësh produktin që thjesht këtu mund vjen kushdo me një çantë, edhe këtu në mbat turizmi, kjo mund të jetë një mënyrë zhvillimit, padyshim që ne kemi nevojë për disa lloj zhvillimi turizmi. Turizmi malor, turizmi i zhvillimit rural do kërkonte konceptin ekologjik të agroturizmit, ku ti padyshim mund të kesh edhe çek polak, të cilët nuk harxhojnë shumë para, janë më ekonomik. Po ndërkohë, një turizëm militar s'mund të vazhdojë të jetë militar, pra që kosa ti do vendosë çmime 200-300 euro natën, po ndërkohë nuk ke një parking brendshëm, nuk ke një pishinë, nuk ke një restoran, pra gjitha këto janë probleme. Duhet të ndahet në një strategji kombëtare 50 apo 100 vite, e cila nuk do duhet të preket nga asnjë qeveri që vjen. Pra, një dakordësim midis aktorëve, qoftë politikë, qoftë ekspertët e turizmit, për të ndarë Shqipërinë në, le të themi, në zona të modeleve të ndryshme të zhvillimit në raport me turizmin. Sepse nuk mundet që të shkohet në dhërmi, po themi, dhe të kërkosh të pushosh ku muzika nuk të lë të flësh dëgjohet nga dhërmiu deri në vuno muzika. Pra nuk e vend parkimi, nuk e facilitete, nuk e një qendër shëndetësore të aksesueshme. Pra është një luks në xhungël. Pra njerëzit vënë për të bërë ato fotot e Instagramit dhe nuk kanë asnjë facilitet tjetër. Pra si mund të pretendojmë ne që të vi ai turisti i cili dhe kur erdhi nga Spanja i hypi Mihali në kofa në të makinës dhe e të meroj, shu që në këtë kontekst është e pa pranushme që të mos ketë një zhvillim strategjik. Do të thotë, ku do të vendosim turizmin masiv, në këtë zonë, në Durrës, në Kavaj, në Qeret, në Velipoj, ku do të vendosim turizmin elitar dhe mënyra lehtë e ndërtimit që do jepen, koncepti që do të ketë zhvillimi i asaj zone, do të jetë në përputhje me atë turistë që ti do duash të treqësh. Po ne nuk mund të pranojmë që të shkojmë në hotele shumë mira, po themi në Saran, dhe është ajo rruga 3 metra e gjerë apo 4 metra e gjerë që ti skalon dot. Mo të kesh një fatkeqësi, po themi, nuk shkon dot në spital. Të kesh një ose të kërkosh të dalësh për qef në mbrëmje nuk del dot. Pra ne i kemi sot jugun e Shqipërisë, i cili pretendohet që është ajo zonë ku do të zhvillohet turizmi elitar dhe për vetë detin dhe për vetë reljevin dhe për vetë bukurinë e asaj zone, por nga ana tjetër kemi bërë një batardi deri më tani dhe vjojmë masakrën duke vjedhur. Ne keni rastin e njerëzve të arrestuar pikërisht për vjedhjet e abuzimit me pronat në jug. Sot ne kemi në hetim një ish drejtori ipoteke dhe drejtues të lartë të administratës publike. Qoftë në Sarandë kemi të arrestuar ish drejtorin e ipotekës së Sarandës, e kështu me radhë. Pse? Sepse kanë tjetërsuar prona, kanë shpërdoruar detyrën në funksion të një qeseje apo valixhe me para. Pra, ne rënojmë dhe deformojmë zhvillimin e qëndrueshëm të një shteti të tërë
nu funksion të një valizhe me para që mund të marrë një drejtues e një institucioni caktuar. Prandaj është një emergjencë kombëtare për sa i përket zhvillimit të turizmit. Për mua duhet ndarë qartësisht zonat e Shqipërisë, zhvillimi turizëm, ku do të kemi turizëm në ver, në dimër, në vjesht, ku do të kemi turizëm kulturor, historik, turizëm sportiv, turizëm detar, turizëm malor, dhe në këtë kontekst ne do duhet pasaj të dalim në treg duke i ofruar, le themi, vendin ton investitorëve të rëndësishëm. Dhe patjetër që duhet menduar dhe për ata operatorë që kanë investuar deri tani, sepse fatkesisht lihen jashtë çdo lloj kalkulimi kur vjen puna për investimet në sektorin e turizmit. Janë shumë familje që mbahen vetëm me këtë punë. Ne kemi Himarën komplet. Është gjithë ajo qytez e cila mbahet me janë të gjithë vetëpunësuar në sektorin e turizmit. Të gjithë vitin praktikisht të gjithë. Po kështu dhe Orikumin, po kështu dhe Velipojin, po kështu dhe Radhimin, po kështu dhe Golemi. Pra kanë apartamente të cilat i kthejnë në njësi hotelerie për ato 2-3 muaj apo 15 ditë apo 20 ditë të verës. Kështu që në këtë kontekst pa patur një plan kombëtar, një strategji kombëtare të dakordsuar nga gjitha palët, 50 vite apo 100 vite të ardhshme, është e pamundur ne do të ecim kuturusit që kemi ecur, fatkesisht dhe nuk do të kemi asnjë investitor të rëndësishëm. Më thoni sot mua, nëse në Shqipëri, në çfarë do lloj fushe kemi një investitor të rëndësishëm që ka ardhur dhe ka qëndruar dhe është zhvilluar, është rritur. Jo, mund të ketë ardhur, të ketë tentuar dhe të ketë ikur. Nuk kemi ne sot në asnjë sektor një investitor serioz. Jo vetëm në fushën e turizmit, por në asnjë sektor tjetër. Ka qenë për shembull Iberostar, që u tha që do vinte, po nuk erdhi. Ndërkohë ka pasur një plan tjetër në kohën e qeverisë Nano, në fakt, nga Club Medi, në zonën e Kakomes, që është edhe situata tipike se çfarë ndodh me një investitor serioz në Shqipëri. Ky projekt u mor më pas nga një biznesmen shqiptar, Luan Leka, në mos gaboj, por prapë nuk dim asgjë se çfarë. Po, ju jap një informacion për aty është pikërisht problemi i ballafaqimit të pronësisë reale me atë që do të vitë të bëjë investimin. Në momentin që ti si investitor vete dhe shpronëson, mos më saktë qeveria ndërhyn për të shpronësuar pronarët legjitim, pavarësisht se janë pa dokumenta pronësie, me një çmim qesharak, patjetër që ata banorë do marrin ngurat siç i kanë marrë dhe do ndjekin investitorin. Dhe këtu nuk është faji investitorit, këtu është faji qeverisë. Po ju jap një rast tjetër. Bypassi i Vlorës, që kalon në zonën më të bukur të qytetit të Vlorës, në kodrat e Kaninës, zbret poshtë në Radhim, e ngjitet në Dukat e pasaj del në Dërmi, në Palas. Në të gjitha të zonë aty, banorët që janë shekullor, që janë shekullor në atë zonë, po shpronson me 250 lek, 280 lek, 300 lek metri katror. Dhe paguajnë, janë ende të regjistruar në hipotek, nuk janë të regjistruar pavarësisht se u shmar prona nga rruga, dhe vazhdojnë paguajnë taksën e pronësis. Pra, ju janë, s'po them vetëm për tokën, po ju janë shkullur, ullin shekullor të kohës së Skënderbeut, të cilët kanë vlerë të jashtëzakonshme, ose me të cilët ata mbaheshin, sepse prodhonin vaj, tregtonin vaj, kështu me radhë, dhe nuk janë dëmshpërblyer. Pra, shikoni se si qeveria e flak pronarin e lishëm. Pra, në Shqipëri, që në 91-shin, e deri më sot, koncepti pronar nuk ka ekzistuar dhe nuk ekziston enkas për të mos patur të tillë, sepse po ishte pronari ishte ai që negocion për çmimin. Ne nuk e duam pronarin që të negocioj qeveria dhe të jeni të bindu që nëse pronari dëm shpërblehet me vlerën e tregut, pa tjetër që investitori do të vjoj punimet në mënyrë më të qëtë të mundshme. Si, por Malindi ti je pjesë e sektorit me rresh çdo ditë me këto çështje. Ka vërtet brende ndërkombëtare, investitor të këtij kalibri të cilët ne i synojmë që janë të interesuar për Shqipërinë, duke marrë parasysh edhe problemin e pronave, dhe meqë e preko më lart, ka pasur një deklaratë edhe nga kreu i kadastrës, vetëm pak ditë më parë që tha kanë humbur regjistra, janë ngrisur fletë regjistrash, domethënë kemi këtë situatë. Aktualisht, për të vërtetës, interesi i brendeve ndërkombëtare është në rritje, për shkak se është një strategji e tyre tashmë globale për qenë prezent, duhet kemi parasysh që Shqipëria edhe për një mungesë historiku të menaxhimit turizmit, ka qenë jashtë fokusit tyre, por së fundmi, e vërteta është një pjesë e mirë brendit ndërkombëtar, tashmë ka filluar, apo për momentin dhe emra konkret, Radisson është hapur tashmë, jemi planën vetëm Tiranë, do të 4-5 brende, përfshi Interkontinentali që pashkotin qendër, kemi Marriottin që bëhet gati të hapet,
Hilton, Hyatt, pra çështja është që brand, si thash njëherë, brandet janë nga natyra agresive, që do thot, momentin që gjen një investitor lokal, sepse parat duhet kemi parasysh i hedh investitori lokal, nuk i hedh brandi, janë gatshëm të japin emrin dhe madje janë gatshëm ajo që quhet franchising. Por më rëndësishme është ajo që quhet management contract, kontratë e menaxhimit, sepse problemi që unë shoh dhe ne po shikojmë në mënyrë përditshme të paktën diskutime me investitorë caktuar është që ka një mungesë njohurie dhe mendësie se si funksionon turizmi. Pra, sot vështirë të gjej një kompani shqiptare e cila ka eksperiencë në menaxhimin në struktura akomoduese pe syje. Jan kryesisht mënyrë ska staf, jo pas ka nuk kemi kamarie, nuk kemi kuzhinier, nuk kemi sanitar, nuk kemi roj parkimi, nuk kemi. Nuk ka mendësi, sepse që kur themi ne që ka një mënyrë investimi, fjala vjen të jap një shembull. Ishte një investitor shqiptar pa dashur ta emër, dhe tha që un kam bërë hotelin, tha, dua të marr një hotel, një brand me pesë yje, sepse ne kemi pjesë të konsulencës tonë. Tha shumë po, pyeta parë që bërë, tha shumë sa metra katror ke dhomën? 50 metra katror. Tani që këtu ti përjashtohesh nga brendi. Ska si brend me pesë yje që të pranojë një dhomë me 50 metra katror. Pra, janë disa gjëra që ne tentojmë që t'i edukojmë dhe investitorë lokal. Nëse ke ndërmend investojnë në të fush, do të kemi parasysh për dy gjëra. Së pari, mos prisin lekët vinë shpejt, do patën 10 vjet, 12 vjet investimi kthehet mbrapsh, patjetër. Së dyti, duhet të investoni te kapacitetet njerëzore menaxheriale dhe prandaj brendet janë i vlerësuar. Së pari, për ta kthyer destinacionin Shqipërisë, sepse çfarë ndodh? Ka dy elemente turizëm. Një është ajo që quhet contenti, përmbajtja. Çfarë ka Shqipëria? Shqipëria ka male, fusha, kulturë, ushqim, pra ka një sektor kulinari të zhvilluar. Çdo gjë që duhet turizmi. Problemi i dytë. Okej, i kemi këto. Si marketojmë? Cila është fabula, narrativa? Domethënë, unë kam thënë më parë, në Rumani ke fabulën e Dragulas, me një kështjellë që nuk është fare lidhje me s'ka qenë rumun. Pra kanë krijuar një fiction, kanë krijuar një prall ku aty shkojnë me mira të vizitorë çdo vit. Ne kemi fatmirësisht kemi shumë monumente kulture, kemi disa sajte UNESCO-s, kemi Berathi, kemi Gjirokastër, dhe ne nuk dimë si të shesim. Sarambe. Pra si marketojmë? Çështja është që ne nuk kemi edhe atë që quhet promocionin siç duhet. Kjo është element paq rëndësishëm sa vet ne potenciali. Ne do të promovojmë, ne kishim sheshin e flamurit, një shesh historik, shesh simbol për gjithë shqiptarët, jo vetëm në Shqipëri, po edhe përtej kufive, dhe sot është kthyer në një batërdi që nuk e di se si do të përfundoj, mund të jetë shumë më mirë se ç'është, nuk di të them, por di që nuk ka patur asnjë konsulencë, qoftë me banorët e Vlorës, qoftë me ekspertë caktuar, qoftë të ketë një transparencë, por zhvendosur një poster aty që do të që ju thuhet njerëzve nga një shesh i cili dhe nga pikpamja nga pikpamja po themi e mënyrës se si ishte ndërtuar, të jepte idenë diçka e madhështie, u bën në një fushë ku janë mbjell disa pemë dhe disa shkure. Kështu që në këtë kontekst ne vijojmë dhe jo vetëm që nuk investojmë në këtë drejtim, po dhe dëmtojmë ato të cilat po themi shumë mirë mund të kthehen atraksione turistike. Ne kemi parë kudo, po mos shkojmë larg, ju përmend Malezi, Greqi, atje mjaftohet po themi një gjë të vogël e kthejnë në një atraksion të jashtëzakonshëm duke e përfshirë, duke treguar histori, ngjarje mbi atë vend, ndërsa këtu ndodhe kundërta, ne këtu kemi, po ju jap rastin konkret, mos marrim Durrësin që çdo grop që mund të hapësh në Durrës del diçka nga antikiteti dhe hidhet betoni dhe themeli sipër, po kështu edhe në Vlorë ka ndodhur. Është janë hapur themelet për ndërtimin e një pallati. Nuk është ditur që ka rënoja poshtë, s'ka nga të dihet, momentin që është vënë re mure kështjelle në atë zonë, me urgjencë të madhe është hedhur betoni dhe janë ngritur themelët e pallatit dhe nuk është pyetur më se çfarë është aty poshtë. Por në këtë kontekst ne fatkeqësisht dhe kjo vjen nga pandëshkueshmëria në gjithë këto vite, kemi të vetmin element maksimizimin e fitimit jo në mënyrë të ndershme, jo në mënyrë të drejtë, por në mënyrë të shpejtë dhe korruptive. Dhe një gjë tjetër që duha them është që arsyet ose sakt vlera shtuar brendeve përveç se kthehen Shqipëri një destinacion transition dhe zgjeron po themi marketingun e saj në tregun ndërkombëtar të turizmit, por nga ana tjetër pasja e disa struktura akomoduese elitare është kjo që themi. Kemi një sezon turistik tremujor fatkeqësisht. Dhe pra që kosa është tremujor dhe nga pikpamja e investimit nuk është shumë e lëvërdishme, por dhe nga pikpamja turistike. Pra ne minimalisht do të kemi një sezon që ka malizi. Fillon në mars e mbaron nëntor dhjetor, madje ke shqiptar që shkojnë padyshim dhjetor janar në malizi. Ndërkohë që ti ke më shumë ditë me diell, ke ushqim më të mirë se malizi, ke vim rëtare më të bukur, pra kemi avantaje krasuse raport me Malnezi rasin konkret, por sërish ato janë militar, ta njëherë,
fitojnë gati 3-4 fish më shumë për çdo turist që vjen Malzi, raport me atë që shpenzoi turist në Shqipëri. Pse? Sepse ti s'ke potenciale, s'ke një ofertë turistike. U jam dakord që s'mund të kemi vetëm elitare. Do duhet të kemi këtë segment që thashë, disa segmente, segment ekonomik, ku padyshim nuk ka nevojë sepse është dëshira që të marrim gjithë brendin. Unë kuptoj një pjesë e mirë histori shqiptar është fiksuar që dua brendin më të mirë, tje. Por problemi është që gjithmonë është konteksti ku do bëhet investimi. Dhe pra që kohë sa ti do dalësh me çmim për natë, jo më shumë, jo më pak se sa, ku diun, pa shkuar 150-200 euro natën, është kot kërkosh brendin pesë hyje sepse nuk ka lëvërdi. Pra, do duhet kuptojmë dhe kapacitetin, dhe çfarë seriozitetit ka investitori. Dhe unë ne gjithsesi mundohemi të sugjerojmë që Shqipëria ka potenciale ku ti mund të zhvillosh dhe turizëm ekonomik, ku mund të kenë hotele me 3-4 yje. Problemi kryesor në Shqipëri është që s'kemi akoma një klasifikim hoteleve, se cili vendos yjet sipas qepit. Dhe ky është problemi kryesor. Dhe unë si turist, u shoh yjet e X hoteli që vendoset tek Taraca, them ok, 5 yjet ja vlen pagu 200 euro. Kur futesh brenda, shef që ku ju ndërtim. Pagosh 200 euro çfarë është vrap. Çaçavat u ndronin 40 ditë, po analizoj pak këtë çështje, po nuk ke asnjë sauna apo spa që është kriter normalisht bazik i një hoteli 5 yje. Pra, në gjithë këtë zavamahi, ne tentojmë zhvillojmë një sektor ku nuk kemi qofë nga pikpame strategjike një master plan zhvillimi turizmi, jo master plan urbanistik apo infrastrukturor, sepse këtë e bëjmë, bëjmë sa rrugë, dakor, po si shkon kjo në funksion të turizmit. Së dyti, nuk kemi një paket incentivuese e cila të jetë e gjithë përfshirëse dhe pa pasur asnjë lloj, po themi, paragjykimi. Së treti, çështja e pronës është elementare, asnjë investor i huaj nuk do vi, pra aq kohë sa ka çështje gjyqësore. Pra nuk ka kuptim që ai thotë, ai madje nuk e vas emrin e vet, as brendi nuk e sjell sepse thotë, unë nuk kam garanci që më kthehet bumerang. Sikurse brendi kanë qef, shtojnë emrat e tyre, thonë, u shtuam me kaq dhoma, sepse kanë janë gjithë në bursa, ë? Ai shtu u vjen keq kur thotë që siç ishte rasti Klabetit që u kthy mbrapsh me gurë sepse gjithmonë ndikon tek bursa për të ulur çmimin e aksioneve të tyre. Kështu që kuptim, duhet të jemi kujdesshëm që gjithë funksionojë. Shteti nga sajt krijon një lloj orientimi se ku duhet bërë investimi. Sektori privat tjetri koshqen që ky është investim afatgjat, nuk është investim afatshkurt, sepse problemi kryesor është që unë shoh është që nëse shikojmë turizmin si real estate, si pasuri patundshme, fatkeqësisht do bëjmë në 5 vite ardhme, 10 vite ardhme, të gjithë bregun do e armatosin thonjza me vila, apartamente, do jenë qytete za fantazma, ku ti ndoshta 3 muaj të vitit nga qershori në gusht, pastaj 8 muaj në muaj do shohim vetëm gri atje dhe askush nuk e përdor. Dhe këtu është problemi i konceptit, çfarë koncepti turistik do zhvillojmë? Pra, të gjitha ndërlidhura, të më dhënë oferta turistike, promovimi i saj dhe çfarë turista shpresim ne. Do të jemi koshien që nuk do vinë këtu me çarta apo me jet privat që të paguajnë kujtun 1000 euro natën, nuk kemi asnjë distancion. Nuk bëhemi as Ibiza ndoshta, nuk bëhemi as Monte Carlo, pra do duhet okay. Pozicionohemi në raport me tregun ndërkombëtar. Shqipëria ka potenciale, po do duhet të jetë edhe aksesueshme, jam dakord, edhe për turistat vendas. Pra, unë si turist vendas, jam shtesë mesme, dua të pushoj ca ditë, një javë, 10 ditë, 2 javë, pra të kem mundësi dhe unë një akses, të kem mundësi dhe unë një ofertë turistike e cila ndërkohë të ketë dëshmi të bazë. Pra, mjedisi është një gjë kryesore. Pra, unë besoj që është shumë e rëndësishme që të kemi mjedis sepse mund të kesh resort luksos dhe pastaj sa të nga parkimi i resortit shef plerat, kjo nuk është mënyra se si shihet turizmi. Po nga tjetër, thashë një herë, problemi kryesor do lidh pastaj tek profesionet, tek burimi njerëzore. Në moment që ne kemi një sezon turistik 3 mujor, kush është i gatshëm që të investohet si menaxher turizmi ose menaxher hoteli, kur e di që do punoj 3 muaj në vit? Ai thotë, më mirë po bëj avokatin, më mirë po bëj inxhinierin, më mirë po bëj programuesin, sesa të investohem me një profil, se nuk e shikojnë si profesion, e shohin si një punë përkohshme. Sezonale. Po që 6 mujore dhe ka potencial Shqipëria shkoj të patën 6 muaj, madje edhe 9 muaj, një disa zona dhe gjithë vjetore për disa zona të tjera, për shkak Korça është një model suksesi. Po i vërtetës, sepse është një kombinim interesant të oferës turistike, hoteleve butik, angazhimin e komunitetit në këtë lloj biznesesh. Kur mori Korça ose kur ndryshoi perceptimi për Korçën? Kur u bë pazari i Korçës? Dhe pazari i Korçës kush e bëri? E bëri ADF-ja, siç ka bërë pazarin e ri të Tiranës, siç ka bërë Kalan e Gjirokastrës. Pra, në atë që sepse shpesh kthehet kjo rilindja urbane, e cila për isë vërtet spreku shumë qytete apo fshatra, ato 100 fshatrat e famshme. Projekti 100 fshatrave, po. Por 97 fshatra e qytetit të Tiranës nuk dihet kush janë. 3 dihen qendrat të cilat u bën jo nga qeveria, po nga ADF-ja dhe menaxhohen ende nga ADF-ja. Që është pazari Gjirokastrës, pazari Korçës dhe pazari i ri në Tiranë. Pra, këtu duket qartësisht kur merret qeveria,
dhe kur merret një institucion serioz apo një Shiko, qeveria nuk ka nevojë di gjithçka. Problemi është qeveria do të jetë e hapur për të marrë konsulencë më të mirë ndërkombëtare, për të puqur nevojat e komunitetit lokal dhe për të pasur një orientim. Qeveria ka prioritet të vjedhë dhe kjo është fakt. Pse? Sepse po të mos ishte po të ishte ndryshe, ne do të ishim së paku si Malizi në aspektin e turizmit, apo si shtetet të tjera cilat janë shtetet zhvilluara. Pra, në Shqipëri nuk mungon asnjë nga elementet që janë të domosdoshëm për turizmin. Kemi histori, kemi vende të jashtëzakonshme, kemi diell pothuajse gjithë vitin, kemi ushqim të jashtëzakonshëm, kemi njerëz të cilët dinë të gatuajnë në mënyrë të jashtëzakonshme. Po të shikoni restorantet në Shqipëri janë ngritur në mënyrë të domethënë krahasohen me Italinë, me Italinë. Në vendet nuk ka, madje mund të jemi më mirë. Të huaj që vin impresion kryesor është që këtu ka një kulturë kulinare e cila është krahasisht patjetër e krahasueshme Italinë në mënyrë më të mirë. Dhe në këtë kontekst, pra sistemi privat ka bërë maksimumin, se çdo gjë që është arritur nga sektori privat, pavarësisht se ka nga mbrapa duart e qeverisë, thash pa frikë në këto 30 vite, po së fundmi në këto 5 vitet e fundit është aty ku nuk ka ku të mbaj më ujë pilafi. Pse? Sepse nuk ka asnjë akt në diënin time që ndihmon në mënyrë jo selektive bizneset caktuara, po të ndihmoj gjithë sektorin. Pra, të nxisi shkollat e turizmit, të nxisi shkolla profesionale e turizëm. Kjo është paradoksi, nxisi... që para 10 vitesh kishim fakultetin, ndoshta ardhim në region, kemi pas departamente turizmit, tashmë atëherë ndoshta ishte para koshën se s'kishte ofertë turistike. Sot që kemi infrastrukturën që po mbrihet private, sot s'kemë student. Po s'ka sepse se shohin si profesion themu. Universiteti i Vlorës nga 15.000 studentë që kishte para 10 vitesh, sot është 2.000-3.000 studentë. Shikoj t'jap një fakt të rëndësishëm. Domethënë, të gjitha planet biznesi që ne po shikojmë, to hoteleve që do të bëhet, paktën, ke pasysh pavarësisht modestisë që kanë investorë shqiptar në këtë drejtim, një menaxher hoteli nuk do merr më pak se gjithë planet biznesit, qoftë ai më profani, 3-4-5 mijë euro në muaj. Imagjinojeni tani nëse ti bën një narrativ të tillë që i thua shqiptarëve, studentëve shqiptar, që shikoni, po të investojnë në menaxhim turizmi, mikpritje, hospitality, pra ti ke një karrierë nesër, pra ti ke mundësi të bësh një menaxher dhe ke ardha të mira, jam i sigurt që efekti do jetë paq pozitiv sa ç'është në fushën e IT sot. Sot patjetër kemi shumë të rinj që studiojnë programimin. Pse? Sepse di që jo, po do të orientuar dhe tregu, sepse problemi është tu. Studenti e di vetë, sot shkollat më të shtrenjta në botë janë shkollat të turizmit, pa tjetër, shkon në Zvicër e ke 60.000 euro vitin, minimalisht. Problemi këtu është që në këtë vënd ka vdeku shpresa dhe ata kërkojnë të largohen dhe ati jashtë ata vënd bërë shkollat turizmit, pa tjetër, pra i nuk do të qëndrojmë në Shqipëri, sepse... Kështë pasat diskutim tjetër, po po them... Sektori ka nevojë për një promovim të tillë. Pra, unë them që nuk ka, para se ka kapacitete njerëzore. Ne, para se promovojmë sektorin, duhet të rikthejmë dëshirën për të qëndruar në këtë vend. Dhe fatkeqësisht ne jemi sot në një Shqipëri nga 3 milionë e ca banorë, jemi kthyer në 2 milionë e pak banorë. Pra, ose më saktë, shifra zyrtare e Eurostatit në 10 vitet e fundit në Shqipëri janë larguar mbi 500 e ca mijë banorë, se mbajmë më saktë. Shifra e Eurostatit. Pra, në 10 vite të keni kur 500.000 shqiptar, është dramatike. Kjo është për te turizmin, kjo është për gjithë zhvillimin tërësi. Imagjino këtu rënja e numrit të lindjes e tjerë e tjerë. Pra, janë larguar nga Shqipëria, janë larguar i bje 5 qytete. Dhe pjesa më vitale e saj, mosha më vitale. 5 qytete të mëdhaja. Arbi, duke marrë parasysh të gjithë situatën dhe të gjitha këto që diskutuam më lartë për të bërë turizëm elitar, do arrim të jemi konkurues me vendet që kemi ngjitur, me Malin e Zi, me Kroacinë, se paktën fillimisht me këto tentojmë të konkurojmë. Ne i kemi të gjithë potencialin për të zhvilluar një turizëm elitar dhe një turizëm dhe të marrim atë më baziku, normalin. Pra, të ketë infrastrukturë normale, të jetë pastër, të ketë shërbim cilësor, pra ne i kemi mundësit. Në Shqipëri, fatmirësisht, ka njerëz investitor, individ që kanë hedhur goxha para në infrastrukturën e turizmit. Ne kemi hoteli që janë model nga infrastruktura në Shqipëri, në Durrës ka shumë, në Kavaj ka shumë, në Vlorë po ashtu, në Sarandë po ashtu. Pra, po të shikosh hotelin në infrastrukturën brenda gardhit vet, është nuk ka ndryshime nga hotelet shumë të mira në botë. Po problemi është brenda gardhit. Problemi është që nëse ne mendojmë të shkojmë të kalojmë pushime në Imar, do marrim parasysh a kemi një qendër shëndetësore aty?
a kemi ne infrastruktur aty, a kemi, a mund të flëm ne në darkë rehat nga jo muzika që vjen nga lokali në gjitur e këshume ratë. Pra, nëse qeveria, unë ngelim gjithmonë të qeveria, sepse biznesi në Shqipëri ka dhënë dhe po jep dhe po mban këtë vënd me buk në këto 30 vite dhe ka bërë maksimumin e mundshëm. Problemi është që sektori turizmit të shikohet prioritet, dhe jo të shikohet prioritet, por të ndërmeren masat të cilat t'ja lehtësojnë rrugëtimin operatorve turistik, dhe unë besoj fort që një duhet një strategji afatgjatë e cilat të mos ndryshoj duke ndarë qartësisht zonat, sepse ndryshe bëhet turizmi në jug, ndryshe bëhet në Shqipërinë e Mesme, ndryshe bëhet në Shkodër, ndryshe bëhet, pra duhet ndarë zonat të ketë një qartësi, të mos ketë luatje paketa fiskale për sa i përket biznesit se këtu është mënyrë ndryshon paketa fiskale në mënyrë të frikshme. Pra ti e nis një aktivitet duke patur parasysh të paguash 5 lek dhe mbasi mbaron investimin të vjen që duhet paguash 10 lek. Kështu që në këtë kontekst po nuk pati një që ndryshmëri dhe siguri nga qoftë financiare, qoftë siguri fizike, qoftë siguri të gjyqësorit, qoftë siguri në infrastrukturë, nuk do të kemi në kur investitor të huaj në fushën e turizmit dhe nuk do të kemi në kur shqiptar që do duan të kalojnë pushimet në Shqipëri, po do marrin makinat apo si që ka ndodhur dhe lën parat ku do jashtë. Ky është rast ideal, sepse ne sot, fatkesisht, familjet shqiptare nuk kanë mundësi të mbyllin muajin me këto çmime që kanë arritur. Sot, po themi, çmimi i naftës është në nivele të frikshme, ndërkohë që asnjë cent nuk po ulet nga bara fiskale që ka një litër karburant. Është, më thënë, jemi vendi me çmimin më të lartë të karburantit, jo vetëm në rajon, por konkurrojmë edhe më gjerë. Në momentin që qeveria thotë, sepse e kanë thënë në fakt, në mënyrë të vazhdueshme që turizmin e kemi prioritet, atëherë çfarë kuptimi kanë këto projekte toka 1 euro? Këto po thoj edhe unë, pra ne na duhet së pari, a kemi vizion qartë për zhvillimin e turizmit dhe unë them që këtu ka shumë për të përmirësuar, ndoshta edhe për ndryshuar. Së dyti, nga vizionet e strategjia, çfarë strategji zhvillimi kemi dhe këtu padyshim që qeveria ka rolin e saj, sepse unë kuptoj rëndësinë që mund të ketë infrastrukturë dhe ndoshta le të themi ka iniciativa për bërë ca rrugë, tunel, çnësi ka raport, po kjo është e pamjaftueshme, sepse pra që kosa infrastruktura fizike dhe nga investori privat mund ta bëj vet. Pra hoteli mund të jetë shumë i bukur nga fasada, nga problemi është funksionaliteti. Turizmin e mban komponenti njerëzor. Pra që kosa nuk kemi as tashkimi në menaxhimin e turizmit, po s'kemi as kapacitet aktuale. Sot thashë njerëz, shumica e hoteleve lëngojnë 20-30% kanë mungesa në staf. Dhe stafu nga kamarieri, shefi sallës deri tek po themi edhe sanitare. Madje sanitare më tha një nga hotelet që tani në verë ngusht gati kërkoj 8000 lekë tre ose ka dushe ika, thosë s'ka tjerë. Dhe unë do të paguaj. Pra, shikohet çfarë problemi të ketë. Do ketë problem në raport me kostot që ketë pronari apo supermarsi për të mbajtur një staf caktuar dhe puna është si do t'i trajnoj. Kështu që po të marrim gjithasë bashku, do duhet të orientohet. Qeveria të jetë politikat orientuese, të bëjë strategji, të bëjë investimet në infrastrukturë rrugore, kanalizime, pastrim, gjelbrime të tjerë, ndërsa sektori privat do duhet të ketë pikërisht një urit që cili është projekti i zhvillimit tu. Çfarë modeli zhvillimi do kemi koncepti, sepse gjithë nuk do bëjmë një hotel. Tu ka një problem që gjithë kopjojmë një tjetër. Siç është puna e lokale bareve, po shikosh një gjë dhe bizneset e hotelerisë. Ka janë identike. Ka një strategji. Sepse s'ka strategji. Nuk din akoma, ne skemi statistikë njëherë. Çfarë turistësh vijnë në Shqipëri? Ne themi turist vjen kushdo që hyn e del nga kufiri. Problemi është që a vjen turist mesatar me tarë, a vjen turist elitar, a vjen turist sa para lën. Thash, gati 300-400 euro ballon Shqipëria. Çështja është që ne a do duhet apelojmë më vetëm për turist të lirë thën thonjza, pra ne patjetër do kemi polakë çek. Pra që kosa kanë dëshirë të bëjnë me çanta në krah, të ecin, po këto janë turistët më pak vlerë ekonomike sepse do të shpenzojnë pak para. Puna është që për fitur investitor ose sa turist gjerman, anglez, francez, ne do duhet të jemi konkurrencial edhe me Kroacinë, për cilën jam i sigurt se me çmimin jemi më konkurrencial, tashmë Kroacia shumë elitare, është shtend të ndryshe, po ndërkohë ka dhe shërbimin. Pra një gjerman kur haxhon 5000 euro në javë në Kroaci, e di çfarë pret nga hoteli, di çfarë pret nga shërbimi, di çfarë pret nga aeroporti. Dhe problemi është tu që ti po unise nga Tirana dhe do shkosh në Himar, është llogaritur. Një turist nuk do më shumë se një orë e gjysmë nga aeroporti në hotel. Hajde gjej dashit ti vjen nga tjetri në trafik, pret atje dhe kushon 3 orë, pas 3 orë është tjetër në hotel, thotë
E çfarë udhëzim po llogarisim dot as në Tiranë, po, kjo, se na shkon. Jo, kjo problem, domethënë sepse të gjithë mendësia e zhvillimit të turizmit do të jetë e tillë që një turist, në momentin që zbret nga aeroporti, nga avioni, do duhet jo më shumë se një orë gjysmë të jetë në dhomën e hotelit. Dhe këtë padyshim që do duhet ta bëjmë me infrastrukturë aeroportuale, portuale, rrugore, por dhe kjo nuk është mjaftueshme, thashë një herë para që kosa mendësia e investitorit privat është të marrim ca toka, mundësisht edhe me toka publike, me çmime të lëvërdishme, me kontrata faqjat dhe nga tjetër bëjmë ca vila dhe ti shesim dhe të marrim ca lekë dhe hotelin ndoshta po pa të ndryshit ja lëm të shumë apo gocës, ta bëjmë. Për ndryshe, pra konsiderojmë hotelin si pron kështu, domethënë apartamenti. Nuk e konsiderojmë si biznes që duhet gjeneruar pavarësisht se ti e ke në profit tënd si familje apo jo. Pra kjo është çështje mendësie dhe unë besoj që kjo është sfida më e madhe, të thyem mendsinë e turizmit si një biznes që pasuron shpejt. Është një biznes i bukur, por që do kanë vet. Dhe qeveria duhet bëj këtë gjë. Së pari definoj që investori strategjik duhet të paktën një vlerë caktuar investimi. Për mua 5 milionë euro shumë pak, nuk quhet investor. 5 milionë euro mund të jetë kushdo që mund të bëjë investim modest ndoshta edhe në Shqipëri, në dhe së dyti, të ketë garanci që çfarë kapacitetesh menaxherial do ketë, sepse përndryshe do kemi investime luksoze që ndoshta si infrastrukturë mund të jetë bukur, mund të ketë mirëmarrje në fundit, por qëllon që ne kemi pa hotele dhe tani për fund ndoshta bisedës, ku ti shkon në hollin e hotelit dhe ti shikon që mirëmarrja është shumë i shtrenjtë, por është ngjyrë e zezë. Që aty e kupton që këtu as ka pas arkitekt, as nuk ka pas imensi, sepse s'mund të rishme pastruse tek dera, pastron sa herë që hynin turistët del. Pra kjo është një gjë shumë banale për të thënë që nuk mjafton thjesht hedhin parat. Puna është sa zgjuar e hedhin parat dhe a kemi orientim që këto para që hidhen në turizëm do kenë një vlerë shtuar apo do krijojmë fshatë turistik që thashë njëherë që mund të jenë shumë bukura nga larg, por nuk afrohet askush të ri gjatë gjithë vitit. Faleminderit. Faleminderit që ishit me mua në studio. Kemi ardhur në fund të Mocena e Ekonomi, bashkë do të shihemi sërish nesër.